Më 18 prill të vitit 1999 në varezat e fshatit Poroj do të varoset dëshmori kombit Mujdin Aliu, i cili ra heroikisht në betejën e Koshares. Në varimin e tij do të marrin pjesë shumë qytetar, bashkëluftëtar të tij, qytetar shqiptar nga të gjitha trojet etnike, duke nderuar në këtë mënyrë dëshmorin e kombit dhe krenarin tetovare Mujdin Aliun. Prilli i vitit 1999 ishte koha kur qytetarët shqiptar të Pologut balafaqoheshin me krizën e madhe të refugjatëve kosovar, kurse në Kosovë hordhitë sërbe çdo ditë po kryenin spastrim etnike dhe masakronin civil shqiptar. Ishte një kohë kur solidariteti shqiptar për vëllezërit kosovar tashmë kishte marrë dhen. Përveç këtij solidariteti, shumë luftëtar nga Tetova e rajoni do të marrin pjesë në luftën e Kosovës nën emblemën e ushtrisë çrimtare të Kosovës. Mes tyre ka qenë edhe Mujdin Aliu me shokët e tij të idealit. 18 prilli i vitit 1999, dita e diel, sytë e qytetarëve shqiptar do të drejtojnë kahporoj legendar në varimin e dëshmorit të kombit, krenarist tetovare Mujdin Aliu. Ast post bloqet policore në përkufi e gjetiu nuk ndali kolonën e madhe shqiptare për të marrë pjesë në këtë ceremoni mortore, për të nderuar në këtë mënyrë Mujdin Aliun, porojin, familjen e tij e sidomos babë Qerimin. Sot, pas 14 viteve, shokët e tij të idealit, bashkëluftëtarët e tij, evokojnë kujtime për këtë dëshmor, i cili idealin jetësor gjithmonë ka patur bashkimin e trojeve etnike. Për herë ka kërkuar dhe më thamë opcionin për qëllimin e trojeve, për të marrë pjesë në luftra, dhe më thamë që ka fillu dhe më thamë prej Kosovës, ka pat për paramendimin dhe më thamë për luftën e Tena dhe më thamë kërë vijet. Për e ka qenë dhe më thamë për bashkimin e trojeve. Në karakter ka qenë pak ma eksploziv, si thoi shumë, pak ka ndryshu gjithmonë nga rrethanat, nga shokët cilët kemi qenë, ai karakteri ati ishtë pak ma eksploziv, ma i dalum i tjerëve. Mujdin Aliu do të vritet heroikisht më 14 prill në luftën e Koshares. Bashkëluftëtarët e tij tregojnë në peripecit për të sjellur trupin e pajet në porojnë e tij të dashur, nga se amaneti i tij fundit ka qenë që të varoset në vendlindje. Zakonisht dëshmorët eram në Koshare, u varosin në Baramcur. E problemi ka qenë numër një, se ne në kalan si amanet të varosim poroj, Mujdinin, edhe për ato ne nuk u bë varimi dhe më thonë në Baramcur, faktikisht ne u detyruam të abim deri në fshatin Poroj. Me një fjalë me çu amanetin deri në vend. Maneti i tij ishte edhe në qofse vritëm, trupi le të prehet në vendin ku jam linë. Dhe më thonë, vetëmi në amanet që e ka pat të, trupi i tij do të vjen në vendin ku linë. Përshërsi të kemi pat, se si u dësht të vjetë deri të hyrja në Maqedoni, dhe më thonë, sa teri që jasakonisht dhe më thonë vështirë për në kufinje këtu. Edhe prej për amësurit dhe më thonë, e kemi marë, deri, dhe thonë, me një furgon, deri në Tiranë. Në Tiranë, kemi bisedu me disa e prora tje, edhe me këto të spitalit, se e bani një farë ndeshqe. Se ndryshe, s'kishtë mundësi me shqitë, dhe më thonë, këtu, dhe në përmjet të ndimës shpejt, dhe më thonë, spitalit, dhe më thonë, me dokumentet, dhe më thonë, që u bani atje, se ka bani ndeshqe në Tiranë, edhe arritëm dhe më thonë të abim deri në Poroj. Kur edhe me 18 dhe më thonë prill e dil u bo varimi i Mujdinit. Për qeni parijat nuk diskutohet, dëshirën e ka patë dhe më thonë jo tjetë në atë njësit ku kemi qenë në artilleri, po kishë dëshirë tjetë në front këmësor, në njësitin e këmësorijës, shkaki se urejtjen që e kish për slavën, do në të tjetë gjithmonë mbalë të armiku. Heroizmi i dëshmorit të kombit Mujdin Aliu dhe shokve të tij të idealit që ranë për lirinë e Kosovës ka bërë krenar të gjithë shqiptarët e Maqedonisë. Ka bërë krenar në rast të parë fshatin e tij, Porojnë dhe bashkëluftëtarët e tij,
ka bërë krenar bab qerimin i cili të birin i afali vatanit e liris. Heroizmi dhe modestia e ti do të inkurajojnë generatat të tëra për të ndjekur këtë rrug të lavdishme, kurse shokët e ti të idealit do të shprehen, erdi i qetë dhe hyri në legend. Janë nga poroj, hej, më ka firat dheu, vehrat e mja shari, qaku i Skëndër Beut, ljudi kuqje Kosove, sot në zemër me mbiu, shihpen nga poroja, vetë mu i dinalit.